Tregu i sigurimit të detyrueshëm të mjeteve për deputetin Erjon Braçi është kthyer në një treg monopol prej vitesh. Shqetësimin ai e ngriti gjatë raportimit të kreut të autoritetit të mbikëqyrjes financiare në Komisionin e Ekonomisë, duke deklaruar se kompanitë e sigurimit bëjnë marrëveshje me njëra tjetrën për të fiksuar çmimet për qytetarët duke dëmtuar konkurrencën. Prej vitesh në treg operojnë të njëjtët operatorë. Në këtë treg konkurenca është vrarë totalisht. A e dini që ka një çmim për të gjitha policat të shkosh ku dushti, vetëm një çmim merr? Po bimë si ndodh, se edhe për sheqerin fjala bie, shkon në dyqanet ndryshme dhe merr çmim ndrysh, pavarësisht se është e njëjta cilësi. Pse? Sepse kanë rënë dakord më, kanë rënë dakord. Shiten policat dhe pastaj ndajnë të ardhurat sipas përqindjes së tregut që mendojnë ata që kanë. Problem gjelet edhe pagesa e dëmeve nga ngjarjet e sigurimit që qytetarët dhe bizneset kërkojnë në rrugë gjyqësore. Sipas Braçes, vlera e shlyer është shumë e ulët, duke qenë se ky është një problem prej vitesh tashmë, por për RMF në rastet nuk mund të trajtohen pa u shprehur më parë gjykata. Me gjithë përmirësimet që janë bërë atje, japun trendin. Në 2021-shin shkon 1 miliard e 14 milion. Dhe në 2022-shin është 981 milion. Vim, përpiqemi e bëjmë ciklin e plot vit për vit dhe nga 2019-a në 2022-shin kemi më pak vetëm 7 milion lek, 8 milion lek. Duke u ndalur të dëmet nga aksidentet rrugore, kreu i AMF-s Ervin Mete deklaroi se vitin e shkuar janë raportuar gati 17.000 raste, por 23% e tyre janë zgjidhur me dakordsi mes shoferëve për të paguar shuma deri në 30.000 lek për dëmin.